Punën e parë kena bo me la enë, mas jashtu kështu të punu, pse mos më punu për veti. Për mu konë shumë e vështirë me të thonë as që e kom besu në fillim se munda m'ja dal. Të vinë njerëz nivelit nalt. Vendimi për Gjermani u ardhë mas luftës, masi jom konë edhe në studime në fakultet juridik, edhe e kum pasi ka zgatë shumë për mu zhvillu veni atje, mas në bisedim me Arbnorën, në ato i na konë veç njoftu në atë kohë, si na konë as të fejun, as të martun. E pamë të arsyeshme që këtu o ka zgatë shumë procedura e zhvillimit venit edhe thamë si e pa të marrë vendim i ronë, po në atë kohë thamë si e vetmja zgjidhje, jo për neve se na kishim jetu edhe atje dyqysh, po për fëmijët tonë atëherë morëm vendim, thamë ma mira për me dalë në Gjermani. U konë atë kohë viti 2005.